Në totalin e energjisë elektrike të prodhuar, hidrocentralet publike kontribuan në masën 80%, ndërsa hidrocentralet private dhe koncesionare realizuan 20% e prodhimit neto të vendas të energjisë elektrike. Vitin e vazhdim ka qenë shumë i mbarë për sektorin e energjisë elektrike dhe jo vetëm për prodhuesit, por këtë të fundit arritën rezultate të mira, duke qenë se sipas statistikave zyrtare të Instat, prodhimi neto vendas energjisë elektrike në periudhën janar-shtator pothuajse u katërfishua, duke arritur vlerën 1.63 miliard kilovator nga 418 milion kilovator energji të prodhuar në 3 muajin e tretë të vitit 2017. Në totalin e energjisë elektrike të prodhuar, hidrocentralet publike kontribuan në masën 80%, ndërsa hidrocentralet private dhe koncesionare realizuan 20% e prodhimit neto. Me osisht hecet në pronësitë e shtetit, kanë prodhuar 1.3 miliard energji elektrike nga 300 milion kilovator të prodhuar në 3 muajin e tretë të vitit 2017, duke shënuar një rritje të prodhimit të energjisë elektrike me rreth 2.7 herë. Rritja e prodhimit të energjisë elektrike në 3 muajin e tretë të vitit 2018 ka ndikuar në uljen e importeve brute të energjisë elektrike me rreth 2.9 herë dhe rritjen e eksporteve brute të energjisë me rreth 69.7 herë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Importi brut i energjisë elektrike në 3 muajin e tretë të këtij viti rezultoi me ulje duke arritur vlerën 470 milion kilovator nga 1.35 miliard kilovator në 3 muajin e tretë të vitit kaluar. Eksporti brut i energjisë elektrike në 3 muajin e tretë të këtij viti rezultoi me rritje duke arritur vlerën 287 milion kilovator. Përdorimi i energjisë elektrike në konsumatorë në 3 muajin e tretë të këtij viti u rrit në 5.8% duke arritur vlerën 1 miliard 453 milion kilovator, ndërkohë që një vit më parë në të njëjtën periudhë ishte në nivelin 1 miliard 373 milion kilovator. Ndikimi më të madh në rritjen e përdorimit të energjisë elektrike nga konsumatorët e kanë dhënë konsumatorët jo familjar, të cilët kontribuan me plus 5.3% përkundrejt kontributit prej plus 0.5% të energjisë së konsumuar nga konsumatorët familjarë.